Mirëmbrëma dhe përshëndetje shikues të televizionit Teuta, mirë se po takohemi së bashku me emisionin Flasim. Si çdo javë ne trajtojmë tema të ndryshme, për këtë javë kemi zgjedhur që të flasim lidhur me bujqësinë, pikërisht ka të bëjë me ullishtarin dhe agrumet, ku do të njoftohemi për gjendjen aktuale në teren, por sigurisht do të zgjerojmë paksa tematikën duke zbuluar më shumë edhe problematikat dhe duke gjetur zgjidhjet për funksionimin sa më të mirë të ullishtës edhe të mandarinave, sepse aty do të fokusohemi sonte. Me mua në studio kam të ftuar këshilltarin për bujqësi pranë komunës së Ulqinit, ajo është zotëri Ganirexha. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni sonte me neve. Gjithashtu me studio me mua është edhe zotëri Rudolf Dofjelezović, kryetari i shoqatës së mandarinave. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Gjithashtu me neve në studio është edhe themeluesi i shoqatës së ullishtarëve, zotëri Xhaudet Sakuli. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Shpresojmë që në minutat në vazhdim do të na bashkëngjitet edhe këshilltari tjetër, zotëri Omer Dragovoja, por për shkaqe personale nuk arritëm që të jemi që në fillim të emisionit, presim që në minutat në vazhdim të jetë me neve. Mirë, thash që sonte do të flasim më së shumti të fokusuar në ullishtarin edhe në mandarinat, por me qenë se jeni këshilltar në komunën e Ulqinit, të bëjmë një përshkrim se si është situata aktuale. Por në qoftë se dëshirojmë njëherë të referohemi situatës në përgjithësi se sa është të zhvilluar ullishtaria në komunën e Ulqinit, atëherë mund të themi që 30 vitet e fundit kemi punuar shumë në shtimin e numrit të bimëve apo ullishtave të reja në komunën e Ulqinit, duke filluar nga ajo periudha kur u mbollen 50 hektar me ullin Ulqin, ishin vitet 81-83, dhe pastaj, mas viteve 90, Ministria e Bujqësisë merr një aksion ku të gjithë të interesuarve u shpërndan fidana falas. Dhe ishte kjo një kampanjë, themi ashtu, ne bam një me bujqit, mbajtem shumë ligjërata, dhe vizitum ullishtat e reja të cilat ishin edhe me përpara të ngritura, sidomos atë në Ulqin, aty kemi fitu një eksperiencë të madhe, sepse krejt këtë periull, dërisat, mas shumëtit janë mbjell fidane të reja të importuara nga jashtë. Kurse këto varitetin e vendit, mund të themi se nuk e kemi harru, po jo në një intensitet aqe të madh, duke pasur parasysh se ky varietet kërkon kushte specifike të kultivimit, domethënë nuk duron kultivimin në rrafshina dhe në tokat e ulta, kërkon sidomos ma tepër këto tokat kodrinore malore, që kanë edhe një ekspozit ndaj pamjen nga deti. E ne mes shumëti kemi menduar që të kultivojmë edhe këto tokat, pra rrafshinat, sepse një pjesë e mirë e tokave potencialit toksor ka me djerë, sidomos me shpërnguljen e popullsisë qofshin nga fshati në qytet, apo edhe migracioni e ka bërë veten. Dhe kur kemi ndërmarrë këto aksione, sidomos këto 10 vitet e fundit, janë kultivu diku rreth 50 deri në 60.000 fidane të reja. Shka ne mund të krenohemi në nivelin shtetënor që ne në qoftë se Tivari thotë se ka diku rreth 150.000 bimë të ullirit të shekullore, ne tashti me këto të rejat, prej 80.000 të cilët i kemi trashëgu, kemi arritur të jemi aty diku afër. Thuhet që gjithmonë pas një dimri të fortë kemi edhe një frytdhënie më të mirë. Ashtu është mirë, po ky dimen i kaluar nuk ishte ai i zakonshmit cilën e kërkon bima e ullirit që të ketë pak ftoft gjatë dimrit. Ky ishte ekstrem dhe ne këtu me ato analizat tona jemi befasuar dhe nuk kemi arritur që të kemi këtë shka thatë ju, por sepse bimet janë dëmtu shumë, sidomos ullishtat e reja dhe ullishta shekullore, dhe atëherë nuk ka pas diferencim të sythave frytor gjatë pranverës, sepse
Ato janë damtuar gjatë dimrit, temperaturat e dim se ishin ekstreme, një periull të gjatë nën zero. Nga në tjetër kemi edhe themeluesin e shoqatës së ullishtarëve. Çfarë mund të themi për këtë vit? Si rezulton situata dhe sa janë vetë antarët e shoqatës të kënaqur themi? Po, në se që shoqata ullishtarëve ka marrë pjesë në vëzhgimet ullishtës, edhe mendoj që ky vit është vit mesatar. Është vit mesatar me siguri edhe për shkak të asaj çka tha zotni Gani Rexha që ky ftoft i ka bërë mirë ullishtës një anë se kemi fryt shnosht, fryt pa mize, pa krym, i cili qëndron në deg, çka është shumë e rrallë këna edhe për vajukun tonë, se ishtë shumë i ndishëm, edhe unë mendoj që mundën me qenë kënaqur, edhe pse prodhimi nuk është maksimal. Sythat i kanë një dëmtimet, por se vrehet që edhe në ullishtat të cilat nuk janë punu kohën e fundit, ka frut. Bile, unë shumë shpesh shkej edhe kaj ullini ma i vjetër që është në Valdanas, që është afër 2000 vjetë, edhe ai ka frut këtë vjetë, edhe pse ka qenë i lanur mos dore 40 vjetë. Kërkush 40 vjetë nuk ka vu dorën te, edhe ai është kadal të ju kthy në kondicionin e vetë. Ndërsa të flasim për pjesën e mandarinave, dhe ju jeni kryetari i shoqatës, tani sa vite tashmë janë bërë, dje që kanë kaluar vitet apo jo, vit pas viti, kur arrisim të kjo si vjeçmja, çfarë mund të themi, si janë rezultatet e frytit? Po, situata është e njëjtë pothuajse si në ullishtari dhe në gjithë pemë tjera, dimri i fortë e ka bën të vetën, ka qenë një dimër ekstrem me temperatura deri në -8-9, çka është një rekomandim shumë i rrezikshëm për Agrumeve, do të thotë se është një temperaturë minimale ekstreme dhe një temperaturë shumë rrezikshme të dëmtosin krejt dhe të thanë, të shkaktojnë plasjen e lëkurës dhe ajo me siguri se ka ndikuar shumë, mendojmë se 15% të agrumeve janë tha të citruseve, dhe mandarine me klementineve, portakaleve, limojve, po sërish ato të cilat janë kanë shortuar në poncirus ose në portakal të egër, në varet në çka kanë shortuar, dhe ajo me siguri se ka bën një dëm të madh, ky dim ka bën një dëm të madh si në pemë, në komplet pemen, ashtu edhe në prodhimin e këtij vjet. Mendojmë se si vjet ka me siguri në krahasim me vitin e kaluar rreth 50% më pak prodhime produkte të mandarinave. Tani, kur më qënë se jemi në këtë emision, gjithmonë, javë pas jave ne flasim që në Ulqin jetohet me turizëm, por në Ulqin dihet që gjithmonë, tradicionalisht, është jetuar edhe me ullirin, edhe me, do të thotë, me bujqësinë. Sa kanë përkrahje edhe sa po e merr atë rëndësinë e vetë që të jetohet edhe me shitjen e ullirit apo edhe të mandarinave? Sa është edhe përkrahja ndaj qytetarëve? Përpos turizmit, do të thonë që edhe bujqësia është deg paralele zhvillimit, do të thonë aty pjesa rurale ka fitimet e veta, jo vetëm në kultivimin e ullirit dhe të agrumeve, por të gjitha pemëve tjera mesdhetare, e sidomos perimeve të hershme në sera, dhe gjithashtu në zhvillimin e bujqësisë. Ne, sa i përket përkrahjeve, bujqët gjithmonë kanë problem me shitjen e prodhimeve bujqësore. Ato nuk e kanë shumë problem të prodhojnë, dhe janë shumë të vullnetshëm të prodhojnë. Edhe pse një pjesë e mirë, si thamë edhe më përpara, kanë migruar dhe janë larguar nga fshati, janë larguar nga bujqësia në kërkimin e kushteve më të mira të jetesës. Mirë, po sikur të ketë mbështetje më të mëdha nga shteti, atëherë me siguri një pjesë e mirë e bujqëve do t'i kthehen në zhvillimin e bujqësisë. Bujqëve të Ulqinit u mungon një vend, u mungon një vend për grumbullimin dhe shitjen e prodhimeve bujqësore. Ato shkojnë me i shit prodhimet e veta në Tivarë dhe Podgoricë.
çka kostoja e shpenzimeve pra është shumë ma e madhe. Pse të mos mundsojmë që ato të shesin prallimet këtu diku në territorin e komunës së Ulqinit dhe ato që blejnë të vinë t'i marrin tek ne. Diçka pak është bën në këtë drejtim sa i përket shoqatës së Agrumeve. Aty është hap një qendër ku bëhet grumullimi dhe kalibrimi i mandarinave, mirë po ajo është shumë qendër e vogël në krahasim me atë se çka ofrojnë prodhuesit e agrumeve në komunën e Ulqinit. Ato kapacitete duhet patjetër të zgjerohen edhe me një pjesë për rujtjen e frytave. Në mënyrë që në atë kohën kur kemi më së shumti, kur jemi në valen më të madhe të vjeljes, atëherë çmimi bie. Mirë, po sikur të kemi një vend ku do të mund t'i ruajmë në frigorifer të përshtatshëm për rujtjen e frytave, atëherë ato mund t'i shesin me vonë me çmime edhe më të volitshme. Në qoftë se ne duhet të kënaqemi me atë se bujqve u japim subvencione apo përkrahje 50%, apo participime të tjera të ndryshme, ata janë gjana shumë timta. Ne duhet të fokusohemi, shteti duhet të fokusohet në ngritjen e kapaciteteve përpunuese. Aty është poenta. Ne edhe në planin strategjik të zhvillimit bujqësisë, të zhvillimit përgjithshëm në komunën e Ulqinit i kemi hartuar të gjitha këto projekte. Mirë po, a është bën diçka për realizimin e tyre? Jo, ala. Për shembull, nëse themi që këtu është edhe kryetari i shoqat, njerëz prej shoqatave të ullishtarëve, për fat keq ne sot kemi në Ulqin diku 6 deri në 7 shoqata, do përformohen edhe për çdo ditë, varet prej interesit edhe ku e gjejnë veten në ndonjë projekt edhe ashtu menjëherë formojnë shoqata. Është dam për komunën e Ulqinit të kemi kaq shumë shoqata. Ne duhet të kemi një shoqatë, siç kemi shoqatën e Agrumeve, të kemi edhe një shoqatë të ullishtarëve. Çka duhet për ullishtarë? Është shumë e nevojshme që një projekt ku mund të hapet një, ndoshta të quajmë shtëpi apo të quajmë edhe muzeum diku në kuadër të ullishtes së moçme të Ulqinit, ku ullishtarët mund të ekspozojnë prodhimet e veta, pra vajin, cilësinë, çfarë të kanë. Aty konsumatorët mund të vinë edhe të shohin se çfarë vojet mund blejnë prej ullishtarëve. Aty mund degustohet, aty duhet të jetë një laborator për përcaktimin e kualitetit. Aty jo vetëm vajin, po aty mund kemi edhe prodhime tjera nga ulliri druri, ullirit ofron pra edhe përpunime nga druri, shumë të bukura. Ku mbet ky interes realizimit të projekteve të tilla nga mos përfitimi i madh themi ekonomik apo? Po se unë kisha bërë një koment edhe në lidhje me pyetjen që e keni shtruar sa i përket bujqësisë përgjithësi. Unë mendoj që na shumë kohë kemi të pagu çmimin e asaj që i thonë fitesë e lehtë prej turizmit. Pse e them këtë? Bëhet fjalë për ekonomi tregut. Edhe subvencionet që i bën shteti, që i bën ministria, sigur që nuk janë të mjaftueshme, ata mundën me qenë më të mëdha, edhe janë më të mëdha në shtetet e Evropës. Mirë po, interesimi për veprimtari tjera në Ulqin ishtë shumë i dobët. Janë të lidhur vetëm ata që kanë pas tokën, edhe kanë investu, kanë ba një farë investimesh edhe bajnë prodhim. Nuk mundën me prit na prej shtetit që kam i ba kapacitetet për grumbullimin e produkteve. Kja çka është banë shtoj për shoqatën e Agrumeve, kja del prej asaj çka ishte normale për organizim të mirëfillt për me pushtu tregun. Për me pushtu tregun, do të me pas lidhje sa më të mira në mes prodhuesve, formim të kooperativave, dhe pse na kemi konotacion të gabum për kooperativa, për lidhje në mes të prodhuesve, për me bë kapacitete dhe me bë organizim për shitjen e asaj. Në qoftë se nuk bëhet aja,
kërkuj s'mund shteti minimu. Është bëhet qendra e grumbullimit të produkteve bujqësore në Zet, në Gollbofs. Edhe e s'ka funksionu. Në fund, atë e ka privatizu kompania Voli. Do të thotë, nuk mundën me prit sukses prej asaj që ka të nimen shteti, në qoftë se nësë jemi vetë interesum me prodhu edhe me shit. Me mrit standardet edhe kvalitetet cilat janë të nevojshme për me depërtu në treg. Një vit ka qenë shumë i suksesshëm me Agrumeve sa di une, që janë eksportu në Rusi, edhe aja për shkak disa ngjarjeve thush politike mos në është ndërpre, aty është i rëndësishëm shteti, vetëm në atë aspekt, se aja kishte vazhdu me siguri, është ba embargo që pa di une për prodhime të Malizie dhe aja s'ka mund me funksionu. Por thu nësë mundën me gjithë tregje tjerë përveç Rusis, sigur që mundën me gjithë me organizimat mirë edhe me investim për atë çka i nevojitet prodhuesit për me depërtu në treg. Unë kam eksperiencë edhe me fruta edhe perime, sidomos me perimet, cilat prodhohen tu. Nuk mundesh mu marrë vesh me asnjë prodhues të perimeve 8 orë, 9 orë, 10 orë për çmim që ai ka më pas në maj, për shembull. Ai është mungesë e kulturës shitjes. Në thon grumullim. Po, grumullim, hajt tulemi, ai ke llogarit, a ke llogarit koston, a ke llogarit gjitha çka duhesh me investu, edhe më trego sa da mi shit. Mu si më intereson sa ka koston, mu më intereson sa ke çmimin. A mundesh ti mu me më garantu çmim tan verën një këtë çmim. Çka ndoll? Çmimi i bursës nuk është çmim që duhet me formu prodhuesi. Çmimin e bursës e prodhon tregu, e prodhon tregtari. Mirë po, prodhues tonë do më bëjë edhe tregtar. Edhe kanë sukses me atë, nuk e shesin prodhimin në Ulqin, por e shesin Tivar, se aty është çmimi 20, 30, 40% më i lartë. Edhe ata shpenzimet e transportit që i kanë mulohen, edhe ai e ka fitesën më të madhe. Mirë po, kjo nuk garanton prodhim serios, edhe nuk garanton treg serios. Për atë, mendimi jem është që organizimi që flitet shumë shpesh, klastera, ata janë lidhje, do të me ba lidhje në Medvedit, do të mu lidh me ba ata tubët e shufrëve që me mujtë me pas sukses. Shumë herë dëgjojmë edhe nga vetë prodhuesit, qoftë nga zona anës malit, shtojit apo në komunë të Ulqinit, që kujt ja shesim një produkt. Është edhe kjo që kujt ja shesim, sepse kemi plot edhe në marketa apo hotele, gjëra tilla që funksionojnë në qytet edhe që produktet nuk i marrin nga vendasit. Mund të ishte edhe kjo një lidhje që edhe vetë prodhuesit të kenë kujt i drejtohen me produktet e tyre brenda qytetit vetë. Të flasin shtu. Atëherë unë nuk jem kuptu. Në thënë vetë ata që prodhojnë, duhen me inicu, mu lidhë në mes vetes, edhe... Po sa pranohen nga ana tjetër, nga vetë? Ata pranohen në qofse janë nacional, në qofse e bajnë specializimin i punës. Nuk mundet bujku me qenë tregtar. S'mundej me depërtu në treg. Dhe më thënë, ai do të me ba organizim, me ba kooperativ, me qenë dikush në zyre, ja dikush, pa disa në zyre që i punojnë, hulumtojnë tregun, e marrin prodhimin e ti edhe shesin ma gjatë. Për atë nuk ka zhvillim sasis, kvantitetit edhe kvalitetit prodhimit se bujqit ton, edhe ne ullishtartë, edhe gjithë, ne do në më marrë në gjitha. Si e ceku edhe zotni Regja. Na kemi 5-6 shoqata të ullishtarëve, që ishtë me dhe vërtet dëmë edhe i shkes. Ma pas një shoqat të ullishtarëve, ose edhe ma mirë me pas një kooperativ, e cila i bashken interesat ullishtarëve, si janë agrumet. Porse edhe ata kanë mungesën në organizim, më pa thëmë haptës me keqardhje, nuk ka lidhje e cila mundet me thënë, kja është, që ka rezultatin, kja është mandarina e Ulqinit. Ky është vojë e Ulqinit.
edhe me pas sasie dhe me mujtë me thanë dofi edhe gjithë produs tjerë, ne i kemi 5.000 ton këtë vit që i mundën me eksportu. Së mundën të kërkush me ju garantu. Së mundën me ju garantu se nuk ka organizim të mirëfil. Çfarë pengon bashkimin e shoqatave të ulishtarëve së bashku? Me qenë se jemi të kjo pikë. Politika. Politika dhe në prodhimin e vajit. Politika dhe interesi. Nuk është vetë, nuk është pa... Ndoshta ma shumë xhelozia, Gjithatë. Unë nga provoja e Agrumeve, si kena arrit na të bëjmë fabrikën. Kur me 2006, kur ka ardhur Çin si këto nga Italia dhe kanë investuar 100 milionë euro pare fal çka jem falënderuar shteti italian, ata kanë investuar 1,5 milion euro në bujqësi të Ulqinit, thonë na kanë falë të pare. Dhe na s'kena pas organizat. Kena pas prodhimtari në mandarineve, frute, por organizat s'kena pas. Unë kam pas provoj nga shoqata e ullishtëve, edhe për aty kem mësua, jena bën një shoqëri, kena bën një organizat dhe para italianëve kena dalë si prodhues, cilë de facto kemi qenë, kena bën një statut, jena mbjell dhe kem thënë po që na jem, tash jemi dhe në letër. Se donin letër, tash jemi dhe në letër. Edhe në atë letër kena çuar profesionistë tonë Itali në Catania, kanë pa fabrikën për grumbullimin e mandarineve, italianët na kanë propozuar një fabrik, ajo fabrika që në kosto 100.000 euro, dhe ajo fabrika është fituar fal duke u organizuar puna, që ka thënë Gjudi, organizata është gjysa e punës. Nuk është boll të punosh, të vrash vetin tokë, duhet të dish të punosh, dhe dish të sot duhet të dish të punosh, të dish të kesh informata, të mlesh informata, të shit shmallin, të paketosh shmallin, dhe më thënë duhet komplet një marketing i madh të jetë ku bujqësit de facto dhe objektivitisht nuk i kanë ato mundësi, nuk i kanë ato shkollime, nuk i kanë ato dije, nuk janë fajtorse, nuk si bujqës, nuk mund berë me me tregti dhe me shitje marketingi me tona, se janë lanë tjera që merë me të punë. Por, si kena rritna të deshte me thonë, ti mos përqahena, ashtë kullajt të përqahena, por ashtë tirë të bashkohena, edhe vllazit në shpri, ashtë tirë të bashkohen, e jo të përqahen. Unë e shoktu, duke i njoft gjithë shokton nga ullishtria, kishim e pas jeftë të kena një shoqat ullishtare, por gjithë kush ka drejt të veprojë si mendojnë, inshallah del mirë, ama na nuk jena shpërqa për arsye se nuk jena punua kur gjë me profit. Këtu nëse fillon me fitua dikush, me njëherë fillon xhelozia se po fiton ke. Jo, na kena bo shoqatin, kena bo fabrikën e kena bo me paret tona, me donacione, dhe nga Ministria e Bujqësisë, edhe nga na vetë, diçka edhe nga komuna në tokën placin, edhe na kena thonë done me punu pa fites. Na kena interes të shesim mallin. Kur të prollohet malli, gjithkush kush dënë me pru mallin, me përpunu për fabrik, ajo do të rritë mallin 5% dhe do të shesim mallin kush dënë me ble. Na nuk mund të gjejmë, se nuk jena tregtar, nuk mund të gjejmë kompanitë mblaja, ata vinë vetë, nuk kena organizim. Dhe më thonë, kur kena pas rustë tonë që ka ndarë rustë ka ndarë, atë vjetë dikon rreth 30 lepera, mandarina kena përpunu për fabrik dhe kena qunë në Rusi, mi shit, në Rusi nuk mund të qojnë e gajba jo standarde, me kanë standardet për punumet, lamet, pastrumet, shkëllëzyme, dhe i kena qua. Aty kanë punuar gjithë kush ka punuar mallin e vetë, gjithë kush ka kontrolluar mallin e vetë, gjithë kush ka paketuar mallin e vetë, a kanë aty zoti i mallit vetë, zoti i gjizonit vetë, kur kush sigurisht bërzie, edhe ka funksionuar. Ashtu edhe sot funksionon. Na si shoqat merrna me organizimin e punës. Nëse dikush ka tregtar i cili don marr me blej mandarina, ndal don mi përpunuar për një fabrik, na jena aty me organizua. Fale. Me haxhimet tona, pa asnjë cent fites. Se unë e di, nëse na fillojmë me fitua, atë fillon xhelozia, që ka normale, pse po fiton ky, pse nuk po fitoj unë, pastaj jetë e hapur. Shumë më zor të punosh fal, pa interes. Por interesi është dikun tjetër. Nëse unë e shes mallin tëm, ti e shet mallin tën, atëherë keni interesi për bashkë të shesim mallin, të rrim tregun. Ajo filozofia e bashkimit. Ndërsa çfarë thotë Gjudi për mu në klastella, mu organizuar në klastella, me shit mallin në klastella, lypet dhe një ligj i cili nga Ministria e Bujqësisë ala nuk e kena, ala është një standard i cili në shtetet evropiane do të përshkruhet edhe na, se na nuk mund të mendojmë ligje të reja, na vetëm do të përshkruajmë këto ligje të Evropës, të cilat duhet të miratojmë dhe në fazat të cilat janë në politikë të parashikuara kur ai ligj të aprovohet, do të aprovohet na, dhe te na do të funksionojnë klastelli, organizatat profitabile, tregtare, dhe na jemi gati të bashkohen edhe të punojmë, por problemi është te tregu. Malizia është i vogël. 600.000 vjet me shkatrimin e Jugosllavisë është shkatruar tregu, është shkatruar bujqësia, është shkatruar gjithçka çka është prodhimtari. Na mund të them ç'dom, ama kjo është de facto vërtet, se na kena pas treg të garantuar
25 milion banorësh, tash kemi treg garantuar 600.000 banorësh. Dhe na mandarinet i kena shitin në Beograd, na sot mandarinet mund i shresim jashtë Podgoricës, pa ekstra haxhime, për arsye se është edhe pse janë cefta, është PDV-ja, janë taksat, janë shpedicionet, janë haxhimet, janë kufinet, janë haxhime shumë më të mëdha se dikur. Me vitin 90, na si prollos, unë i kam tana shkruar, Me vitin 90, na me 5 kg mandarina kena pagu punëtorin. Sot lypen 60 kg mandarina pagu punëtorin. Shikoni ku është bujësia jonë. Tash, pse ka arti kjo bujësi? E para thash, shkatrimi i një shtetit, një tregu të madh, dhe në atë treg ka një dikush tjetër. Shkatrimi, problemi me Rusi, eksporti për mua politike në Rusi nuk mund të eksportojmë, kena bën sanksionet. Kroat nuk ka problemi të na se nuk mund të eksportojmë na, por problemi se kroat që kanë shumë më shumë mandarina fryte se na, nuk mund të eksportojnë kroat. Nëse kroat nuk mund të eksportojnë, kroat e mëllin tregun që kena tradicional na ex-Jugosllavin, dhe ata me çmime të ulta, shumë më të ulta se na mund të jenë konkurrent për arsye se kanë donacionet, kanë subvencionet, kanë dhe prej fondeve evropiane, kanë subvencionet për punë të sanksioneve ndaj Rusia, ekstra subvencione, të cilat na si shtet nuk i kena, se nuk i kena agrobudget, ti marrim nga agrobuxheti i Evropës nuk kena të drejtë, se nuk kena pjesëtare e Evropës, ashtu që jena në një nivel më të ulët se prodhimtaruesit nga Kroacia dhe aty për atë arsye na nuk mund të jemi konkurrent kroatëve. Ku mbesim, vetëm diçka ku mbetet territori që fabrika juaj eksporton? Na mund të eksportojmë gjithë kon botë kush dën me blete na. Nuk ka problem na të eksportojmë. Por dikur a marr një kamion për të thënë la çuaj një kamion ose një kamioni në të pjacet e mëdha, në tregjet e mëdha, si ja kanë kuanta shkën Beograd apo në Rusi, në Sankt Petersburg, në pjacë, nuk ashtu në marketa, po në pjacë. Dhe në pjacë tregtarët kanë shit kamion ka një kamion. Sot për të shit mallin nuk mund të shkosh më në pjaca kërkon me kamionet të mëdha, flas për 20 tona. Mund një kompani e madhe e cila blen si është Voli, Lakovici, Franca, Idea, këto markete mëdha, Agrokori, ata apo për jashtë në Rusi, në Zvicër, kudo, ata nuk jo blen juve një kamion. Ai me ju bën kontratën dhe thot, për 3 muaj unë dua 3.000 tona. 3.000 tona keni me Milan. Në këtë afat me këtë çmim, me këto standarde. Edhe pagesën keni me pas për një kohë të caktuar. Na si prollos nuk mund t'i përballojmë se na nuk jena të fuqishëm. Më thon kurkush në Malzi nuk mund të garantojnë se mund të eksportojnë sot 3.000 tona në Rusi. Kurkush. Asnjë. Na mund na me shit mallin ton kompanive në Malzi. Për fat mirë është hap në Voli ka hap një qendër për grumbullim shumë të madhe, cila është nga Banka Evropiane një kredit 12 milion eurosh, është një qendër super moderne për grumbullimin e pemëve perimve. Inshallah kena në fakt aty të mlidhen dhe të eksportohen, se jo vetëm për Malzi, se për Malzi me siguri se kena kapacitete, kena prodhim shumë tash për tash generikisht se është nevoja, por ndoshta ata kanë mundësi të ruajnë frytet tona, mund të ruajnë se kanë frigot shumë të mëdhej, dhe mund të ruajnë me një muaj pa problem, dhe mund të eksportojnë, më bëjnë kombinime me tregje tjera ku ata janë, ajo është shtëpi tregtare dhe pse mos tregtojnë ata. Tash shteti sa ka me kanë shteti i menxëm që të subvencionojnë eksportin. Nëse na kemi një prodhim për shembull 3.000 tona, nëse shteti i menxëm ata do të bëjnë një subvencion, do të thonë për eksportin e malleve tona, të jeni konkurrent me tregje tjera, do të subvencionojnë eksportin dhe aty do të keni fitesën eksportuesit, se kërkosh nuk do të punojnë pa fitesë dhe pa ekstra profit. Normal. Kësaj desha me shtullë diçka tjetër. Përpos që është ngushtu tregu, pra me shkatrimin e Jugosllavisë, përpos që është tregu është ngushtu, sepse atëherë bujqit shkoshin vetë në Bosnjë, në Kroaci, në Serbi, gjithë ku me shit prodhimet e veta, dhe ishin shumë të kënaqur me fitesën. Ishte dhe konkurenca e nershme dhe e panershme. Në një anë kemi importimin e pa kontrolluar të produkteve bujqësore, të gjitha prodhimeve bujqësore në treg. Ju mund të shihni që në marketet e mëdha në Maltezi nuk mund gjeni prodhime të bujqësve vendas. Janë nga jashtë. Përse duhet aq shumë të importohet nëse kemi prodhimet e vendit?
Ju shiqoni tash në për restoranet dhe hotelet e Ulqinit vetëm shiqojmë. Në cilin restoran mund gjeni vojën e Ullinit të Ulqinit? Në asnjë restoran unë nuk kam asë që kam mujtë me gjithë vojën e Ullinit të Ulqinit. Por cilin gjenë? Gjenë vojën nga Italia Monini me 2-3 euro litre. Kjo është ajo që... Ministria e Bujqësisë para disa kohëve, para disa viteve e inicoi për vojën e Ullinit një themi ashtu tubim të proluzve edhe të hotelierëve, ku u ekspozun të gjithë sasit sa mund të ketë Ulqini, kënë se aty u morën vesh se të gjithë restoranet dhe hotelet do të marrin vojën nga bregdeti i malit të zi, ju sot as kërkun nuk mund ta gjeni. Të gjithë udhishtarët prodhimet e veta, pra vojën e shesin, kështu si kush mund të gjinet kanë mishterit e vetë, vetëm në këtë formë. Po ashtu gjendja ishte edhe me prodhimet perimtare, në kohën kur kemi një fluks më të madh të prodhimit, edhe mund të themi shfat i madh që kemi sezonin turistik që mund të përpijnë një sasi të konsiderueshme të prodhimeve perimtare, ne atëherë kemi pra importimin legal, po dhe një pjesë hyn në mënyrë ilegale kanaleve të ndryshme që ndoshta me siguri është vështirë edhe të kontrollohet. Edhe atëherë bujqit, prodhuesit tonë vinë një gjendje jo të kënaqshme, çmimi bie në treg, pa marrë parasysh se çfarë kvaliteti ke. Këtu pra është ajo që thashun edhe politika duhet të luajë rolin e vet. Pra të stabilizojnë sasitë cilat importohen mbas të asaj se ne kemi planin se sa prodhohet, çka prodhohet, jo vetëm në Ulqin, por në krejt malin e zi. Jo vetëm prodhime bлекtorale, qumshti, djathi, mjalti, e gjitha i kemi në malë të zi. Një sasi e vogël duhet mu importu. Sa i përket mandarinave, prapë këto kanë, me Agrumeve kanë arrit disesi të hynë në tregun e jashtëm. Ishte cilësia shumë e mirë, edhe të gjithë ato që një herë kanë provu mandarinën e Ulqinit e pëlqejnë që ta marrin për çdo vit. Nga agrobuxheti, sa mjete janë ndarë për vitin 2017? Po të shtu kemi dy agrobuxhete. Ishte agrobuxheti lokal dhe agrobuxheti shtetënor. Nga agrobuxheti shtetënor dahen mjete të konsiderueshme, sepse aty me të vërtet bujqit e Ulqinit tashti i kanë hyrë asaj që e din që duhet të lajmërohen në shërbimet tona, ne i tregojmë kushtet cilat janë për aplikim, edhe vinë mjetet të konsiderueshme për mbi 500.000 euro janë da deri tash në forma të ndryshme. Janë të mjaftueshme nga numri i bujqëve që janë? Nuk janë të mjaftueshme, është një numër i konsiderueshëm i bujqëve të cilit nuk mund të aplikojnë për shkak të sipërfaqeve të vogla të parcelave me të cilat zhvillojnë veprimtarinë e vet. Gjysërallat tokë. Edhe ato tash ai kushti është për ullirin 3.000 m2 minimum, kurse për kulturat tjera 5.000 m2. Ato ka shumë bujqë cilët edhe nuk i disponojnë aq sipërfaqe toksore. Na e dim se si është situata me parcellat në krejt malin e zi. Kemi sipërfaqe shumë të imta, parcelizime, këte e banë edhe ajo që tha më përpara ndasia në mes të vllaznive e këtjera. Mirë, si çdo gjë, dije që me kalimin e viteve, çdo gjë vjen edhe, të themi, përparon në një farë mënyrë, apo edhe kërkohen kushte të reja. Sa tani dikush që është i ri në bujqësi, me marrjen të merret me agrumet apo edhe me ullishtat, se janë të njoftuar me standardet e reja që kërkohen? Sepse zotri Dofi e tha që kërkohet një paketim, sasiet, çdo gjë. Unë do të përgjigjem, të rinjt janë shumë të informuar, sepse sot tanë kanë internet dhe tanë informatat i keni në sajtet e Ministrisë Bujqësisë dhe në sajtet tjera evropiane. Edhe të rinjt janë të informuar, nuk janë të rinjt problemin të moçmit. Është një studie e Ministrisë Bujqësisë para disa viteve, ku
Ministria e Bujqësisë e ka porositë studie, dhe është një studie ku është një përfundim pse të rinjt ikin nga fshati. A dini çka thonë? Puna e gjizdanit. Kjo është fakt. Të rinjt ikin nga fshati, puna e gjizdanit. Sepse të moçmit nuk donë të rive t'ja lëshojnë gjizdanin dorë me kohë. De facto kjo punë. Kjo është një fakt elementar që na duhet me e prenua. Na jena të hup një kontinuitet, ata që ka mua mas shumë ditë lem, djek dhe shoh si problematik, na jena të hup një kontinuitet dije në prodhimtarinë në bujqësi. Para gjë thash puna e gjizdanit, se kur kush sot i ri 20 vjeçar nuk do të punojnë ton ditën dhe Tjeti varën. normal apo të ketë apo mos dinë pse punojnë. A informatat i ka, shumë është i dishëm, shumë është më i vetëdijshëm për informacioneve që ka se sa baballar e tyne apo gjyshtë e tyne, se i kanë tana për 5 dakika, për 5 minuta. Dhe ata, do me thonë, aty është një parandalim i tyne, dhe parcelizimi i tokëve të vogla është shumë problematike. Për shembull, unë kam 8, na kena si vllazni 8 hektar tokë në Agrumeve, dhe në 6 parcella. Paramenoni të kishim një parcellë. Në 6 parcella më lypen 6 elektromotora, 6 pumpa. Unë kisha mujtë ato 8 hektar me shfrytzuar me 2 pumpa. Dhe më thonë, 4 pumpa, 4 elektromotora që bëjnë ka 700 euro, plus cjevat, plus sahatat, janë ekstra harxhime që nuk kam pasur për ta të kishim një tokë parcelizuar. Këtu është problemi te politika agrare, te politika planifikimit, ku në këtë vend kur kush për atë punë nuk menon. Absolutisht, agrobuxheti i komunës Ulqinit atë 0, 30 vjet atë 0. Edhe nuk e shoh dritën në fund tunelit se do të përmirësohet. Agrobuxheti i shtetit është 17 milion euro, i Ministrisë së Bujqësisë. Çdo vjet ashtu përparësua ka 1 milion, ka 1 milion. Është shumë i vogël sa janë të ardhurat në bujqësi. Na mund të thonë se është i mbas 7 milion euro. Se subvencionet nuk janë të vogla. Nëse një subvencion për hektar është 180 euro, nuk është e vogël, ama është shumë më vogël se sa konkurenca jonë në Evropë, është shumë më e vogël se sa përfitimet që shteti ka pi taksave nga bujqësia. Për shembull, nëse Ulqini ka 3000 ton mandarina, dhe shiten ka 30 cent, atë janë 9 milion euro. Ashtu është, 9 milion euro fitesë që tonë pi mandarinave. 9 milion euro pistua me 20%, atë të vëshëja sa gjudo? Sa janë fitimet? Si ti ekonomist, më i shpejton? Sa thotë 1 milion euro? 9 milion euro, a? 9 milion euro. 7%? 1 milion 800.000 euro. 1.800.000 euro shteti mund t'i marrin vetëm prej shitjeve të agrumeve. Ne nuk mund t'i shesim agrumet në për rruga pa taksa. Ta na shitim me taksa. Si ju shkojnë me shërbim në računin, ashtu do? Do të thonë shteti merr të pare. Ato pare që i merr shteti merr me na u kthye neve. Ato merr më kthye për me zhvilluar bujqësinë, për mos me lënë të rit me ik pi venit, nëse baba nuk ndep gjizdanin, atëherë edhe shteti tu ndihmojnë atë gjizdan me da, mi motivuar të rit me nejnë katon, me punu në bujqësi, me pas një motiv, një fites për bujqësisë. Nëse unë për 30 vjet thëmë se me 90-ën kam harxuar 5 kg mandarina për bujk, për punëtor, sot më lypen 16, edhe e maj, tash do të me kanë një matematikisht shumë i fort, një ekonomist shumë super ekspert, si mi mojt ashto, si mohan këto mohan, me subvencione e shtetit, se pi bujqësisë nuk ka një fites të madhe, një ekstra profit, por aty është shteti me ndihmua që politika e popullsisë e para gjë, jo për në fites, por fitesa më e madhe është nëse shteti rinin i man në tokë të vetë ku kanë lind, nëse rinia nuk të emigron për jashta, nuk ka të emigruar vetëm Prodhimi i Ulqinit, ashtu emigrua rinia e gjithë regionit. Shkojnë sot në Kosovë, shkojnë në Shqipëri, shkojnë në jug Serbisë, shkojnë në Kroaci, në Dallmaci, është rinia të emigrua për arsye se pi bujqësisë nuk ka ekstra profit, aq mirë sa kanë në disa lëndë të tjera, çka normale. Politikat e shtetit duhen të kenë të politika me subvencione që edhe në dam të fitimit të taksave nga shteti të kthehen atyne për t'i majtur në toka, se ato janë investime shumë afatgjate, janë investime të cilat një jetë martëllën e merr për me rujt tokën, mu punu toka, dhe me nej rinia me nej në tokët e veta, me atë punë shteti fiton se nuk ka nevojë për të rritë mi punësuar në punë shtetit, kanë tokën e vetë, punin tokën e vetë, por aty lyper shteti. Unë kur thëmë shteti e kemi soj si agrobuxheti lokal, unë e kam njësë se një shtet janë, ta një shtet punojnë, tanë zbashku punojnë, kërkosh nuk e njënë me bashkëpunua dhe me planifiku agrobuxhetit dhe me animua, por kjo problemi se nëse rinia ik,
toka nuk punohet, kosto i fitezit zhbjen, atëherë kush e ka fajin? A punëtori që punon, apo këta që merren me planifikimin politikave? Është një fakt shqetësues, sepse me vërtet zotri Elezović i ceku disa pika të cilat për fat keq rinia dihet që migron nga mos përfitimet të çdo lloj pune që bën. Por të kthehemi tek ai prodhuesi, cilat do të ishin, nuk e di, një ndihmë elementare që mos të arrijë deri tek emigrimi dhe deri tek largimi. Para dëshiroj që Fondi për zhvillimin Malit të Zi ofron kredi shumë të volitshme për gjithë ato bujq, sidomos për rinin që të hapin kapacitetet për punuse, të investojnë në bujqësi. Ministria e Bujqësisë i përkrah projektet në 50%, kurse kjo kredi është me një kamat prej 0 deri në 3% dhe me një afat kthimit për mbi 10 vjet. Mirë, po kush e në problemi? Problemi është aty që e cekë më përpara. Kush i siguran një investitori të ri nesër se ai mund t'i shes prollimet e veta pa problem në treg. Ai është problemi më i madh. Mundësitë për zhvillim janë shumë të mëdha. Kapaciteti toksor, resurse kemi sa dush. Mjete ka për investime. Vetëm se është problem plasmani i prodhimeve bujqësore. Këtu çuditëm pak edhe këtyre vëllezërve tanë në botën e jashtme që edhe ata nuk janë pak të interesuar, dokush nga ato të vinë të investojnë në ndonjë kapacitet për prodhim apo për punim produkteve bujqësore. Deri tash nuk kemi pasur zgjim të atij interesit që kemi ditëve të fundit. Ministria Ekonomisë ka shpall një thirrje publike për dhënien me qirate tokave në Shas, janë diku afër 70 hektar tokë shumë pjellore për organizimin e çfarë do prodhimit bujqësor me një afat shfrytëzimit prej 30 viteve dhe në afatin e parë në thirrjen e parë e cila ishte para një muaji të gjysmë nuk u paraqit askush. Tash është përsëri shpall thirrja 2 deri më 18 tetor. Çuditem që ato të cilët kanë mundësi nuk interesohen, tash prapë përsëri, sidomos vëllezërit tanë që jetojnë në botën e jashtme, mendoj që një pjesë e tyre edhe kanë mundësi për investime. Në atë mënyrë do mund të organizohet aty në sipërfaqe një prodhimtari e mirë e organizuar ku spakut mund të punësojnë 60 deri në 70 punëtorë të rinj, ato janë 60-70 familje. Edhe vetëm në këtë mënyrë me këta investime na mundna me nalu migracionin për ndryshe. Është shumë keq situata. Nëse dikur është jetuar nga bujqësia, është jetuar nga ulliri, është jetuar nga vaji i ullirit, si duket në ditën e sotme, kjo gjë është e pamundur. Të gjitha këto që ne diskutojmë, del që nuk mund të jetojmë as nga ullishta, as nga produktet e tjera. Nuk e kemi cek që nuk mund të jetohet nga bujqësia, mund të jetohet, por nuk mund të bëhet një standard. Nuk mund të kesh një jetë të begatshme, si e ka bujku në Evropë. Ka shumë nga ato që na dëgjojnë edhe mund të jetë dikush që merret me kultivimin e një produkti të caktuar, edhe nuk e sheh që mund të jetojë derisa nuk ka se kujt ja shes. Deri diku jeni afër me konstatimin që i shjetu vetëm për një veprimtarie. Thjesht në qoftë se llogaritet që me punu ullishtin për mendimin tem duhen maksimum 60 ditë punë në vjet. Ma merr mendja edhe për mandarina njëjt, nuk duhet më tepër. Ai tjetë 120 dasht. A tjetë edhe 120, do të thënë janë 4 muaj, as kërkën në botë nuk jetohet me 4 muaj punë. Kështu që për me mujt me jetu prej bujqësisë, me jetu mirë dhe me pas rezultate duhen komplekse të mëdha, zbritja e çmimit edhe vazhdim i fazave tjera të punimit të produkteve bujqësore. Kështu që as përpara nuk ishte jetu
prej Ullishtës, vetëm prej Ullishtës. Kanë pas edhe aktivitete tjera dhe kanë pas gjëra tjera, përse kanë qenë relacione tjera nëpërmjet prodhimeve, produkteve tjera. Do thënë, këtu ish prodhu edhe qymër, edhe ishte shku në qytete tjera të Dalmacisë, janë shit produkte tjera, fiqe, shega, çapo di une, do thënë, ish ba një kompleks i prodhimeve për me mujt me jetu. Unë bile ka njëherë edhe vetës i thamë, për para kanë qenë ma mirë të organizumë se sëtë. Kjo është fatkeqësia. Çdo prodhim që ish prodhu në Ulqin para lufte, ish grumbullu edhe ish qu në vende tjera, edhe nuk ka pas si mungesash në plasman, në shitjen e tyre. Do më thanë, unë për atë prep insistoj në organizim. Organizimi që e ka ba Qinsi ka pas rezultate. Ka pas rezultate edhe në prodhimin e mandarinëve, edhe në trajtimin e tyre edhe kalibrim me shortim me për me mujt me dalë në treg në mënyrë shumë atë mirë, e njëjtë edhe për ullisht, edhe sa i përket përgatitjes për frut, edhe për punimit frutit, prodhimit vojit kualitativ, edhe unë për atë du mi ba komplimente ullishtarve, se aja është aja pjesa që unë jam atë për interesum, që ditat ditës shtohen ata që prodhojnë vaj kualitativ. Unë besoj që kanë me gjetë interes edhe me konservu ullinin, se edhe është një mënyrë e mirë për me ba fites edhe profit për asaj. Ka përparime në drejtim, edhe ka edhe hotele, edhe restorane në Malzi, ku shitet vojë prej Ulqinit, ka ata që kanë pas ma tepër sukses me organizu, me ba brendimin, me ba shishet e veta me rujt vojin, me ba vojin kualitativ, edhe bile sa adi unë e mrinë edhe qimet mire, edhe mundën me pa interes. Do të thot, në qofë se dim me gjithë masën e asaj, çka investojmë, çka shtim edhe fitesës normale, me shtimin e kapaciteteve dhe lidhjeve, do fi po thot, nuk mundet me shfrytëzu pusat si duhet në qofë se s'ka kompleks më të madh. Gjitha të investime që banë ka dalin si diçka që nuk të mundësën fitesë, ose spaku e zvoglenat edhe nuk ka rezultate duhuna. Edhe njëherë pa thamë, mënyra punimit të ullishtës, përpunimit të ullinit në vaj edhe paketimi i tij kanë mrit shumë për këta 10 vjetë, prej kur ka qenë Qinsi 10-11 vjetë e derisat, edhe unë mendoj që duhen sa ma tepër me punu në drejtim që mi eduku prodhust, mi eduku ullishtarë që nuk ish ma vaj i mirë, a i vaj që ka qenë dikur i mirë. Edhe unë e shpi teme për 20 vjeç kam hangër vaj tjetër. Po tesh jam su edhe mund me përdor vesh këtë tjetërin që është kualitativ. E kam kuptu atë që më ka tha një doktor i shkencëve të ullishtarisë italian, një miku jem, ka thanë, kur e provon të vojnë, prodhum në mënyrë tradicionale edhe me ullin të mbledhur prej toke që gjysa janë të kalbun, thonë të ky ishtë vaj makinash, olio di makina. Ashtu e përvete edhe unsat. Unë kisha pas një konstatim, në gjithë dim të konstatojmë që ka janë problemet. Por a dim të konstatojmë, apo të napim një rekomandim, të napim një mendim si të zgjidhim problemet. Nuk mund të filozofojmë dhe të mendojmë do zgjidhje ekstravagante, megalomane, por hap ka një hap të vogël. Për shembull, unë kam qef për njerëz të nxitojnë mendimet, të luajnë venit, pse thonë agrobuxheti ku mund të qenë 30 vjet 0, pse 0? As ka mujt makar me kanë 100 euro, a makar 1000 euro, a makar 2000 euro, a makar plakatat për turizm kur i bojnë me shti ullinin, me shti mandarinën, me shti shegën, me thonë, ju që vini, kene edhe këto, hani ushqimet tona, ne merrni ushqimet tona, dhe me thonë, pak të lyn venit. Çka do thotë kjo? Për shembull, propozimit. Na kena propozua, kena kërkuar dhe kërkojmë çdo ditë.
pika kufitare në Muriçan Sukubin, të hapet për malle, tregti, makar kjo se nuk mund në kamiona 20 tona, se s'ka kushte, mundet në kamiona deri 5 tona. Janë mundësit në komunikacion, janë mundësit organizative, dhe këto 10 vite i kërkojmë, nuk lumë kush venit. E di se kanë bërë kërkesa, por në këtë vend, pakat bashkërkesë, duhet kërkesh të rrish mbrapa në çdo ditë, të rrish të thirr ministri çdo ditë, të rrish të thirr ata që pinë politikën mendojnë çdo ditë, derisa të jo mërzisht që të shohin se po është e nevojshme. Dhe ajo gjë mund të bëhet, nuk kushton kur gjë. Mund të hapim një klasë në shkollën e mesme për bujqësi. A ka ma tragjedi 80% populacion të mbi bujqësisë nuk kanë shkollë për bujqësi. Kena rinin sot e cila po hub kontinuitetin e dijes, nuk e din një domate more mevu. Kena rinin sot që jetojnë katon, nuk e din si vehet domatja speci, mos po, për programet bujqësisë e tjera. Dhe me thanë, e jeton katon, të kesh 5 rallë tokë, 10 rallë tokë në katon, dhe mos të kesh 5 të perimet tua, po të blesh në treg, a marre. Kjo marrja, nuk vjen vetë të bishpijet. Hajtë se na si prind bles, po kemë shumë barinis, po na ikin, së në digjojnë, okej, ama hajtë të hapim një shansë në shkollë, të hapim një paralele në shkollën të mesme, të kem një klasë me njerëz, nuk ka nevojë të shkojnë tivar të mësojnë bujqësinë. Pse më shkojnë tivar? A nuk mundet që më mësu bujqësia? Mundet, edhe më mirë. Në shkolla e tivarit ka dhënë shumë nxënës të mirë, me shkollë të mesme, është elementare, është e mjaftueshme, nuk lypet më tepër për fillim, edhe e besoj se do të ketë interes të madh. Do të ketë interes të madh për rinin tonë që të dinë, të ketë dijet elementare, çka toka, si toka, çka ujë, si vehet, si kputet, si vilet, të sortat autoktone, këtu nuk ka mos i domate, sot nuk ke asnjë sen pa krem, as ke qep pa krem, as ke hudër pa krem, as ke kimsh pa krem, as ke domate pa krem. Pse? Po shkolla, dija, nuk kanë rrua, kur gjë nuk kanë rrua. Dija, për arsye se kena hub sortat autoktone. Palmat në i prish kremi në gjithë region, për arsye se i kemi importuar pa kontroll. Apo dhe kjo se kemi importuar pa kontroll, nuk kena ditë të trajtojmë. Apo s'kem dashur të harxojmë 1000 euro të pshojmë palmat. Bota civilizuar i ka ditë të dha. Kjo padia na kushton dhe nuk mund të kapim, nëse ik një herë nuk mund të kapim më. Ka sa të janë pjesë hapat e vojl ku na mund të ndihmojmë gjithë bashku, mund të propozojmë, mund të ndihmojmë dhe do gjëra lokale mund të rregullojmë, nuk ka nevojë me përgjithmonë dikush me i kry punën tona. Me qenë se jemi të kjo pjesë, duhet të lidhem edhe tek pjesa e ullinjve, si duhet të ruajmë një fryt, duke qenë se kemi pasur një dimër të ftohtë, tash një verë me temperatura ekstremisht të larta, cilat janë ndoshta disa këshilla për ruajtjen e frytit, që të kemi një prodhim të mirë. Po, afati për masa të mbrojtjes së ullinit, unë besoj që kam e konfirmuar edhe zotni Rexha, faktikisht kanë kalu. Do thënë mbrojtja Presin vjedhjen apo jo? Të shpresin vjedhjen. Do thënë se tesh edhe me baj intervenime mundet me pas efekt shumë të madh dhe mundet me pas bile edhe efekte negative se duhet me kushtuar kujdes për karencën e pesticideve, e cila mundet me met në frutë dhe me dëmtu kualitetin e vojit edhe kualitetin e ullinit. Do thënë bile me qenë edhe e rrezikshme për shëndet. Kështu si ti marr parasysh sa më plotsu. Ti marr parasysh se kemi pasur një dimën shumë të fortë, ekstrem, ku ka kry pothuajse 80% të punëve të bujqësve sa i përket stërpitjes, sepse është bë jo në masë, asgjësimi i të gjitha atyre insekteve të cilët dimrojnë në mënyra të ndryshme, po është edhe një verë shumë të thatë, sepse është karakteristike që miza e ullinit gjatë verës zhvillon gjeneratat e veta vetëm nëse kemi një verë të lagshtë. Ne këtë verë kishim shumë të thatë, pra miza nuk ka mund të zhvillohet, edhe ajo pjesë sasi që është zhvillu nuk ka mund të depozitoj pra vezet në fryt, sepse fryti ka qenë i dejdrum dhe nuk ka mund të pranoj shpimet. Tashti e kemi situatën asisoj që kemi fitu lagshtin të konsiderueshme, po ashtu temperaturat janë të volitshme, megjithëse diçka temperaturat gjatë natës janë pak të freskëta dhe në atë mënyrë miza nuk mund të zhvillohet me një intensitet të madh. Jemi afru, si të thallë Xhodeti, jemi afru
vjedhjes. Mund gjinen preparate me karencë të vogël, si qash decis, por aty do të kisha rekomandu ma te për ullishtarve që këto që kanë ullishtat të reja, ullishtat intenzive, nëse frytet nuk janë afer vjeljes, është periulla pak kritike për paraqitjen e mizës, megjithse mund ta evitojmë me një vjelje të përshpejtuar. Gjithë ai rekomandim do të ishte pra një vjelje e përshpejtuar, por jo gjithsesi e papjek, fryti i ullirit i papjekur. Fryti i ullirit, faza më e mirë për vjelje të frytit të ullirit është kur fryti fillon të ndrojë ngjyrën nga e gjelbërt në ngjyrë ka e zeza, pra mund të jetë ngjyra vjollc, atëherë ka. Nuk ka sasi të mëdha të vojit, por ka cilësi shumë të mirë. Edhe në atë moment fitojmë vaj ekstra të virgjër, në qoftë se e vjelim, e shkunim edhe e mbledhim, edhe mbrenda 24 orëve e përpunojmë. Se në momentin kur fryti nxihet i tëri, atëherë na kena sasi më të madhe të vojit, por nuk kena më vaj ekstra të virgjër, kemi vaj të virgjër, dhe këtu bujqit duhet vetë të shohin se në cilën fazë mund ta vjelin, a dëshirojnë vaj ekstra të virgjër, apo dëshirojnë sasi? Po, falni, unë veç kisha ashtu diçka në lidhje me mbrojtjen, se me siguri edhe Ganiu nuk ka informaci shoqata ushtarëve si ka importu ekotrapat, do të thënë kurthat ekologjike kundër mizës ullinit, ka ende sasi, edhe unë mendoj që tash është momenti i duhun mos tyne shina ata që e kanë ndërmend mi mbrojt ullinin, mi marrë ata ekotrapa, edhe është mënyrë ekologjike, biologjike për mbrojtjen e ullinit. Thot, mundën mi shpërda ata ekotrapat në për ullishtet e veta. Për ndryshe, shoqata ullishtarëve e Vallëdrenosit subvencionon mblemjen e ekotrapave, edhe prej çmimit të kostës që e ka €1.20, i shpërdaj me çmim 18 cent. Do të thotë, shoqata subvencionon 40 cent për çdo ekotrap, për me i ndihmu ullishtarëve me mbrojtje ullishte. Unë besoj që edhe zoti Rezha mundet me konfirmu që tash është koha e duhur për këtë lloj mbrojtjes. Gjithsesi që përdorimi i ekotrapeve me ta përfitojmë një prodhim organik. Ato mund të vendoset gjatë gjithë sezonit, pa marrë parasysh se çfarë do të jetë vera e thatë apo e lagësht, edhe është mënyra më e mirë e mbrojtjes ndaj mizës, pra mënyra ekologjike e mbrojtjes. Sigurt. Edhe shumë e sigurt, edhe edhe efikase, po edhe e pastërt, pa pesticide. Meqense jemi në minutat e fundit për emisionin e natës së sonme, do doja nga një këshill, por edhe nga një kërkesë ndoshta për gjithë ato që duhet të merren, qoftë me ullishtën apo edhe me agrumet, pse jo. Cila do të ishte nga ju? Edhe njëherë pa përsëris atë që jam të folë shumë vjetë prej momentit kur kanë qenë të atë qinsit edhe në kanë këshilu me si me trajtu ullinin, unë edhe njëherë pa përsëris sa ma tepër të orientohen me vjelu ullinin. Aja ka qenë traditë edhe për para, bile që ishë shemull shumë i mirë, edhe për dike nështë i çuditshëm, në kraj edhe sa të kësaj ditë vilet ullinin. Nuk mlidhet prej toke, që flet për një traditë e cila ka ekzistu edhe thjesht vjele nuk është bëha për shkak të kostës të vjeljes, se malet është ma mlidhet prej toke, të e neglizhu faktin e kualitetit të ullinit edhe të vojit ullinit. Për me ushqime vajt kualitetshëm, me shumë polifenole, me shumë elemente tjerë, omega që janë shumë të mira për shëndetin e njerëzit,
duhet me ba vjeljen edhe me prodhu vaj sa ma kvalitativ. Faleminderit. Zotri Elezović, një këshill nga ju apo edhe një kërkesë ndoshta që mund bëhet? Këshilli është që mandarinat dhe frutet t'i kpusin në kohën e dukshme, t'i kpusin atëherë kur pjeken, mos t'i lanë ditën e fundit duke menuar se rritet çmimi, se çmimi i tyre kur nuk rritet, vetëm ka një trend mbritje. Ajo do të ndihmojnë aty që sa më parë t'i kpusin frutet kur pjeken, mos t'i lodhin dimrit për të jetë përgatitur për vitin e kaluar. Çka ka treguar dimri i kaluar, dhe ata që kanë plantacione të merren në mënyrë profesionale me plantacione, me punimin e tyre, mos t'i vujnë mandarinat e të bajnë çka të bajnë, se ashtu nuk bën kurrë, t'i punojnë në mënyrë serioze. Nëse nuk fitojnë sime sot i vjet, do të kenë fitesë sot 2 vjet, 3 vjet, apo në vazhdim, ose t'i zjerrin, t'i hekin, ose t'i bëjnë sherras vetë të sjerve, se në do të kemë kvalitet, në do të kemë kurrë, se me gjys nuk përparohet, nuk vazhdohet, nuk mund të jemi konkurrent. Malli do të mesin pashit, do të jenë në humbje, dhe do të çka probleme më do të ikin rinia nga shtëpia e tyre, nuk do të rrinë kur kushton. Nëse nuk kanë fitesë, është gjë normale. Kjo sa i përket bujësve, le të punojmë punën tonë. Na tokat tonë do t'i punojmë, nuk do t'i lëmë, se kena investuar shumë ka 30 vite, 40 vite jemi në investime, nuk mund të zgjirna më, do të vazhdojmë, normal, do të gjejmë mënyra të tjera të përpunojmë, të him përpunime ndoshta likera, marmeladeve, produkteve tjera, të shohim si punën bota dhe na të punojmë në të nërë, të shkojmë në prodhimtari bio-ekologjike, ku do të jenë shpime dhe më të mëdha për tregjet evropiane, se nëse për 4-5 vjet him në Evropë do të ketë kërkesa më të mëdha, do të mendojmë për një zhvillim 20 vjet përpara për fëmijët tonë, jo vetëm për ne, ndërsa politikanëve dhe këtyne që bin vendimet të punojnë punën e vet, mos rrinë tonë Allah propozimeve tonë për kur janë zgjedhjet e kur janë nevojat për votat tona, se na pse jena katonarë, dhe i katon mirë dim ti, edhe pse nuk i thomë se, edhe pse i respektojmë kur vinë të na bëjnë kampanje, nuk jo thomë atë gjënë se, por u tregojmë mirë se keni ardhur, por sillni pak nga katuni, sillni pak nga qytetarë që kanë lënë tokët dhe po ikin për jashtë. Se gjithçka ndorë t'juje. Thuhet që pa zhvillimin e pjesëve rurale nuk ka zhvillim as së qytetit, sepse aty merren ushqimet apo jo. Do të jetë përkrahja, do të punohet në atë drejtim që të ketë një përkrahje dhe më të madhe dhe Po, dëshiroj të them bujqet që të jenë optimist, mos të ndalen, të merren me prodhimin intensiv, prodhimin bujqësore. Do të kenë përkrahje, mendoj që do të vinë ditë më të mira. Edhe ky sezon i kaluar ishte i suksesshëm, të planifikojnë atë çka ato e shohin që rrit domethënë standardin e tyre. Shteti pra duhet të japë më shumë në zhvillimin e bujqësisë, të vinë dhe të interesohen edhe të kthehen në zyrën tonë se çka ofrohet, cilat programe janë, pra duke u financu, cilat mjete financiare dhe me çfarë kushteve shpërndahen në zhvillimin, domethënë në prodhimtarinë bujqësore, që së bashku të arrijmë suksese më të mëdha. Faleminderit. Faleminderit për kohën që ndatë dhe që ishit me mua në studio, dhe njëherë në studio me mua ishte këshilltari për bujqësi pranë komunës Ulqinit, zotri Gani Rexha. Faleminderit. Gjithashtu me mua në studio ishte zotri Rudolf Elezović, kryetari i shoqatës së mandarinave, si dhe themeluesi i shoqatës së ullishtarëve, valdanosi zotri Xhodet Sakuli. Faleminderit për prezencën tuaj. Faleminderit juve. Ritransmetimi i emisionit të dashur shikues është ditën e diel në ora 15. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëçi. Natën e mirë.